Pavarësisht kritikave dhe kërkesave, njoftimeve të shumta të ndërkombëtarëve të përfshirjes së Rusisë në destabilizim nëpërmjet Serbisë, kjo e fundit tashmë ka dërguar zyrtarin e saj për një vizitë në Rusi. Madje për vizitën e Aleksandër Vulin në Moskë, qeveria serbe lëshoi edhe komunikat. Kujtojmë se pak ditë para samitit të BRICS, zëdhënësi Putin Dimitri Peskov e la të hapur mundësinë e pjesëmarrjes edhe të presidentit serb Aleksandër Vučić në këtë samit, ndërsa qeveria serbe konfirmoi nga ana e saj vazhdimin e miqësisë vllazërore me Rusinë, duke përfshirë gjithashtu edhe sigurinë. Mirë, mbi situatën në Serbi, mbi takimin e fundit midis Erdogan edhe Aleksandër Vučić, por jo vetëm kaq, edhe mbi situatën e sigurisë në Kosovë, duke qenë se prej ditësh tashmë jepet alarmi nga ana e qeverisë Kosovës nga kryeministri Kurti, i cili konstaton prezencë të ushtrisë serbe në kufi me Kosovën. Kam kënaqësinë që të bashkëbisedoj në vim me drejtorin e Institutit për Studime Europiane, zotin Naim Leo Beshiri. Zoti Beshiri, të përshëndes, faleminderit. Good evening, hello from Belgrade. Përshëndetje nga Beogradi. Ju lutem, dua një opinion tëndin për sa i përket tensionit, alarmit të dhënë nga qeveria e Kosovës, nga kryeministri Kurti për prezencën e ushtarëve serb në veri. Konstatoni shqetësim? Every single time when there is a need to approach to the larger agreement between Belgrade and Pristina, sa herë që ka një përpjekje më të madhe për t'u afruar marrëveshjes mes Beogradit dhe Prishtinës, atëherë verifikojnë incidente të tilla për të sabotuar këtë proces. Si presidenti Vučić edhe kryeministri Kurti u drejtohen liderve perëndimor për të normalizuar marrëdhëniet e tyre në mënyrë që paqja të vijë për brezat e ardhshëm. Por atëherë kur arrihet, kur qëndrimet mes palëve parafrohen, atëherë ndodhin incidente të tilla. Vitin e kaluar e patëm e rastin e Banjskës, këtë herë e kemi me praninë e forcave ushtarake dhe policore, të cilat nuk duhet të jenë aty ku ndodhen, por që dyshohet, aludohet si qëllimi i tyre është sabotimi i një marrëveshje. E kuptova. Pra në një farë mënyrë janë sinjale të fshehura underground që japin njëri tjetrit, paktën me sa kuptova. Po, ama duket se ministra të rëndësishëm të qeverisë Kurti thonë se mund të përsëritet një 24 shtator, pra një Banjsk e dytë. Mendoni edhe ju kështu? Sigurisht që jo. Ajo që ndodhi në Banjsk vitin e kaluar ishte një incident për të cilin ende nuk dim shumë. Dim që pale në Kosovë nisi një proces ndaj të dyshuarve dhe në Beograd për zhvillohet një proces, por nuk dihet, nuk është e qartë nëse presidenti i Serbisë e dinte atë që po ndodhte në Banjsk vitin e kaluar, sidomos për sa i takon pranisë armatimeve. Armatimet erdhën nga Bosnjë e Hercegovina dhe ranë në duart e Radojçić. Ne ende nuk e dim se cili ishte qëllimi i këtij deportimi dhe disa do të thoshin që presidenti nuk e dinte, por ishte diçka e organizuar nga segmentet të caktuara të shërbimeve sekrete, të cilat ai nuk i kontrollon. Ne ende nuk e dim se çfarë do të ndodhte me saktësi në Banjsk, por nuk besoj se ato do të përsëriten. Nisur edhe nga kërkesa e partnerëve perëndimor
që kërkojnë procedimin hetimor të personave përgjegjës për incidentin e Banjskës. Por sërish, ne nuk kemi një zhvillim të mirëfillt mbi këtë ngjarje që mund të sillte dëmtimin e regjimit të presidentit Vučić nëse rezulton se ai ka qenë në dieni të saj. Po, tashmë kemi një dosje të plot për sa i përket rastit të Banjskës 24 shtatorit, madje kemi edhe urdhër arreste. A beson